Institucional dhe ata partijak kanë uruar popullin amerikan në ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Historia e Kosovës sipas tyre ka dëshmuar se në momentet më të vështira të kombit shqiptar, Amerika ishte mbrojtësja dhe promovuesja drejtësisë dhe demokracisë. Sipas leadershipit kosovar, deklarata e pavarësisë së SBA-s vazhdon të frymëzojë popull e individ anëmban botës. Zyrtarët më të lashtë tetror dhe udhëhecit e partive politike në Kosovë janë bashkuar festës së popullit amerikan në ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani në 245 vjetorin e pavarësisë së Amerikës ka shkruar se populli shqiptar ndihet i bekuar me miqësinë e Amerikës. Qytetarët e Kosovës sot e përjetojnë festën e pavarësisë së SBA-s si festë e tyre. Ata luten për mirëqenien e popullit amerikan dhe urojnë njëri tjetrin për miqësinë me të, e cila, sikur se thoshte presidenti historik i Kosovës Dr. Ibrahim Rugova, është e përhershme, ka shkruar Osmani. Krye parlamentari Glauk Konjufca e ka ndarë me publiku një fotografi të flamurit amerikan në Facebook me mbishkrimin gëzuar katër korrikun Amerik. Krye ministri Albin Kurti në këtë ditë ka uruar popullin amerikan, kundër të tjera ka shkruar se idet dhe idealet më fisnike, besimi në liri, barazi dhe të drejta individuale, përfshirë të drejtën e çdo personi për të kërkuar lumturinë që burojnë nga deklarata e pavarësisë së SBA-ve, vazhdojnë të frymëzojnë popull e individ anëmban botës. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memri Krasniqi, teksa ka publikuar një fotografi të tij me presidentin Biden, ka shkruar se lindja dhe ngritja e kombit më të madh amerikan i ka dhënë dhe jep botës gjithmonë siguri e mirëqenje dhe ka mishëruar vlerat më të mëdha njerëzore si liria e demokracia. Liria dhe pavarësia e Kosovës janë pashmangshëm të ndërlidhura me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, nëpërmjet një komunikate për media në emër të partisë që drejton, e ka uruar popullin e SBA-s për ditën e pavarësisë. Në këtë komunikat thuhet se Kosova në gjithë këtë rrugëtim deri më sot ka arritur farmbështetjes së parezervë të SBA-s, fillimisht në luftën për liri e më pas edhe në shpallin e pavarësis dhe tani e tutje në forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar. SBA-t mbeten vendi mik më i mirë i Kosovës, si dhe raportet tona të ngushta nuk lejojmë asnjëherë të zbehen, përfundon komunikata nga LDK. Në urimin e tij drejtuar SBA-s, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, thot se katër korriku përqen mesazhin e idealeve të larta dhe vlerave universale të demokracisë. Katër korriku është vetë mesazhi i lirisë së kombeve. Haradinaj ka shkruar se Kosova do të jetë gjithmonë për krah Amerikës, e cila është shembull që ne me krenari e ndjekim. Katër korriku është edhe festë e jona, përfundon shkrimin Haradinaj.